shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën ton të re në YouTube. 25 vjet pasë grushtit të shtetit të 14 shtatorit, pikëpyetjet që mbeten ende pa përgjigje. Ditën e 14 shtatorit të vitit 1998, Shqipëria ndodhej në një kaos të plotë. Selia e qeverisë ishte pushtuar dhe për disa orë rendi kishte humbur kontrollin. Tanket që ishin marrë nga protestuesit dhe mbështetësit e Partisë Demokratike kalonin nëpër bulevard dhe qëllonin drejt ndërtesës së kryeministrisë. Media botërore raportonte këtë ngjarje si një grusht shteti të mirëfill. Por, çfarë ndodhi në të vërtetë më 14 shtator 1998? Kështu pas 25 vitesh, pikëpyetjet që rrethojnë këtë ngjarje vazhdojnë të mbeten pa përgjigje të qarta. Ngjarjet fillojnë me vrasjen e ish deputetit Azem Hajdari më 12 shtator 1998. Kjo ngjarje e tronditi Shqipërinë dhe ceremonia mortore për Hajdarin u kthye në një kryengritje të armatosur. Simpatizant të irrituar dhe përkrahës të Azem Hajdarit morën armët dhe granatat dhe drejtoheshin drejt kryeministrisë. Kur kortezhi po kalonte para kryeministrisë, u sulmuan dy reparte të armatosura nga grupe të ndryshme. Situata u përkeqësua më tej me sulmin ndaj parlamentit dhe institucioneve tjera shtetërore. Në këtë kaos, ministri i brendshme për Ikliteta urdhëroi nxjerrjen e tankeve në rrugët e Tiranës. Ndërkaq, kryeministria dhe institucionet e tjera shtetërore ishin nën kontrollin e personave të armatosur. Kjo ngjarje i ngjante një grushti shtetit të vërtetë. Por edhe pas 25 vitesh, drejtësia shqiptare ende nuk ka dhënë një version përfundimtar se çfarë ndodhi në të vërtetë më 14 shtator 1998. Gjykata nuk ka arritur të provojë akuzat e saj ndaj 20 të dyshuarve për kryengritje të armatosur ose grusht shteti. Pikpyetjet për organizatorët dhe ekzekutorët e ngjarjeve mbeten akoma të pasbardhura. Kjo hapësirë kohore pasojat e ngjarjeve janë ende të ndjeshme në shoqërinë shqiptare dhe në politikën e vendit. Pyetjet mbi atë çfarë ndodhi atë ditë dhe kush ishin ata që e organizuan mbeten të pasgjidhura. Këto ngjarje mbeten një kujtim i mëtejshëm i periudhës së trazirave të viteve 90 në Shqipëri dhe një shembull i rëndësisë së të vërtetës dhe drejtësisë për një shoqëri të ndërtuar mbi ligjin dhe rendin. Shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën tonë të re në YouTube.